أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق ذي الفضل معروفة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Falënderimet, lavdrimet I takojnë Allahut Azza wa Jall. Atë falenderojmë, prej Tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Salavatet, selamet, përshëndetjet tona ja dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët e ndjekin shembulltyrën e tij deri në ditën e fundit. Vëllezër besimtar, ju përshëndesim me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Sikur që jeni të njoftuar, pra do të flasim diçka rreth problemeve aktuale dhe ato që janë problemet familjare. Me lejen e Allahu xhalla xhelaluhu do të mundohemi të flasim disa fjalë rreth problemeve të cilët kemi me fëmijët tanë, sidomos në kohën e fundit. Allahu xhalla xhelaluhu në Kur'anin famlar thot: "El malu wal banuna zinatul hayatid dunya", pasuria dhe fëmijët janë zbukurim të kësaj jete të dynjas. Pra Allahu xhalla xhelaluhu neve pasurin dhe fëmijët që na jep janë një lloj zbukurimi të dynjaje. Nuk është qëllimi kryesor me pas njeriu parë, nuk është qëllimi kryesor njeriu me pas pasuri, mirë po qëllimi kryesor është njeriu që të adhuron Allahun xhalla xhelaluhu. Qëllimi kryesor është njeriu me adhuru krijuesin e tij, nga se Allahu xhalla xhelaluhu në Kur'anin famlar thot: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun", nuk I kam krijuar xhinët dhe njerëzit vetëm se të më adhurojnë mua. Pra Allahu xhalla shanuhu na ka kriju neve me një qëllim. Ai qëllimi është kryesor dhe final, adhurimi I Allahu xhalla xhelaluhu. Mirë po, pse ndodhin telashet, pse ndodhin fatkeqësit, pse ndodhin mospajtimet në familjet, me gratë, me fëmijët, me prindrit, pse ndodhin këta? Sepse e kemi lanë rrugën e Allahu xhalla xhelaluhu. Allahu famlart, Allahu xhalla shanuhu në Kur'anin famlart thot: Allahu xhalla shanuhu nuk e ndryshon gjendjen e një populli përderisa ai popull nuk e ndryshon gjendjen e vet. Pra, në qoftë se dëshirojmë të kemi rahati, lumturi, harmoni në familjet tona, atëherë duhet që të kapemi për dinin e Allahu xhalla xhelaluhu, për këshillat e Allahu xhalla shanuhu, për këshillat profetike të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe së pari të edukojmë vetën tanë, pastaj të edukojmë fëmijët tanë. Në të kaluarën, vëllezër, njerëzit janë gëzu kur Allahu xhalla xhelaluhu I ka furnizuar me fëmijë. Qëllimi është me ardhjen e Islamit. Për këtë arsye, muslimanit kur t'i lind djali, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka këshillu që t'i prejmë 2 kurbana, 2 desh për mashkullin. Po ashtu ne si musliman gëzohemi kur Allahu xhalla xhelaluhu na furnizon edhe me vajzë. Për këtë arsye pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Kundërshtoheni jahudit, preni 1 dash për vajzë, ndërsa 2 për mashkullin." Mirë po, në kohën e sotshëm njerëzit nuk janë të gëzuar shumë për fëmijë. Dikush ndoshta dhe thot: ma mirë mos ta kisha këtë fëmijë. Pse vëlla jam I dashur? Nga se nuk e respekton babën e tij, nuk e respekton nanën e tij, problemet me gruan, problemet me fëmijët e tij. Për këtë arsye, ndonjëherë baba edhe nana e lusin Allahun xhalla shanuhu që ma mirë mos ta kishim pas këtë fëmijë. Ndoshta dikush
prej prindërve thot: djali im nuk më kupton mua. Djali ndoshta kërkon shumë nga prindri i tij. Ndoshta kërkon sende që nuk mundet baba i tij me i realizu ato. Ndoshta janë të vështira për prindin, për babën dhe për nanën që me i realizu ato. Mirë po, djali duhet ta kupton atë se nesër apo pas nesër Allahu Gjelle Gjelaluhu ka me bë dhe atë prind. Për këtë arsye duhet që ti kupton. Ndoshta dikush prej prindërve thot: djali nuk më ndëgjon, nuk më respekton. Edhe për fat të keq kemi me qindra raste që fëmijët nuk i respektojnë prindërit e tyre. Vallahi, ka raste në jetën tonë të përditshme, në jetën që jetojmë ne sonte, në jetën që jetojmë ne, fëmiu e rah babën e vet. Fëmiu e re babën e vet. Fëmiu e re nanën e vet. Pra, nuk e ndëgjon babën e vet. Ndoshta dikush prej prindërve thot: djali im nuk ka personalitet. Nuk ka personalitet. Pra, ai ja ul personalitetin e vetës së tij. Allahu Gjelle Gjelaluhu e ka ngrit. Ka thënë: laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ne kemi krijuar njeriu në formën më të përsosur, më të mirë, në formën më të bukur. Allahu Gjelle Gjelaluhu e ka kriju njeriu. Mirë po njeriu ndonjëherë e poshtron veten e vet. Ndoshta dikush nga prindërit ankohet tek evlat e vet. Ndoshta ankohet për evlat, për fëmijët e vet dhe thot: djali im është duke shku kah devijimi. Djali im po shkon kah devijimi. Po ashtu dikush thot: djali im nuk e don punën, don me hangër në shpinën e babës së tij, don me hangër në shpinën e vëllaut të tij, don me hangër në shpinën e nanës së tij. Pra, muslimani i mirë është ai cili i beson Allahu Gjelle Gjelaluhu dhe han nga dora e tij, nga dora e tij që e fiton vet, jo me u mbështet në shpinën e babës së tij apo të nanës apo të vëllaut të tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: puna më e mirë ka qenë puna e Davudit alaihi salam. Hante atë që e fiton të vet Davudi alaihi salam. Po ashtu dikush ndoshta ankohet se djali i tij nuk angazhohet në mësimet shkollore që i ka, ato të shkollës së mesme apo të fakultetit. Pse? Se nuk e ka eduku baba që djali i vet të mëson. Nuk e ka eduku nëna që djali i tij të mëson. Nuk është eduku që djali të mëson. Po ashtu ndoshta dikush ankohet se djali i tij nuk fal namaz, dhe kjo është një fatkeqësi shumë e madhe, që muslimani mos me fal namazin. Muslimania e cila është në bylyk dhe ajo mos me fal namazin, krim i madh. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë hadithe ka tregu, po ashtu edhe sahabët kanë tregu për vlerën e namazit, po ashtu edhe dietarët kanë tregu për vlerën e namazit, duke u bazuar në hadithe të vërteta, duke u bazuar në hadithet profetike, të cilët na ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu dikush ankohet për djalit të tij se djali im mirët me gjërat e kota. Dhe kjo vëllezër është realitet. Kjo është realitet se djali i tij mirët me gjërat e kota, mirët me bastore, mirët me alkohol, mirët me internet, mirët me muzik,
apo me gjëra të tjera të kota që vallahi ta humbin kohën që njeriu atë kohë ta kishte shfrytzuar në të mirë, kishte me kry ndoshta një fakultet apo një doktoratur. Mirë po, për fat të keq njeriu apo i riu e shfrytëzon kohën kot, dhe kur do të del para Allahu xhele xhelaluhu, do të jep llogari për kohën e tij, se ku e ka shfrytzuar, si e ka shfrytzuar kohën e tij, sikur që na ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu dhezër, dikush ndoshta ankohet prej vladve të vet, prej fëmijët të vet, se djali i tij shetit me makinë, bën xhiro në qytet, ai nuk e din se i pengon edhe të tjerëve, lëshon muzikë, i pengon të tjerëve, apo Zoti na ruajt, ndoshta edhe e shkel dikon, si t'ja bën halal, si t'ja fale atë gjuna, atë mëkat, atë gabim që e ka bërë. Vallahi, telashe është. Njeriu të mja fal me vetë dije me bom gabim, dhe mja fal me shkel djalin, sikur që shpëndodhin, para një kohë, e ka shkel djalin e ri, e mbyti, dhe sot është në voreza. Me siguri ai nuk tenton edhe njëherë një gabim të tillë me e bo. Mirë po, para se me ardh ajo kohë, mu pendu të Allahu xhele xhelaluhu, mu pendu të Allahu xhele xhelaluhu, dhe mos me marr atë rrugë të keqe. Ndoshta dikush ankohet prej vlatëve të vet dhe thot, djali im rin tër natën, shikon televizor, apo rin në Facebook, apo e shfrytëzon internetin. Mirë po, për fat të keq, kur vjen koha e namazit të sabahut, ai bjen në gjumë, gabimi madh. Për këtë arsye, rinia jon devijon. Për këtë arsye, telashe në për shtëpi, me vajzat tona, me motrat tona, me nënat tona, nuk qohën dhe me fal namazin e sabahut me kohë. Për këtë arsye, na hik hajri e mira e madhe na hik. Pse vlla jemi dashur? Sepse e kemi lënë rrugën e Allahu xhele xhelaluhu, e kemi lënë rrugën e Allahu xhele shanuhu. Po t'i kthehemi historisë, do ta shohim se sahabët, tabi'int dhe pasardhësit e tabi'inve e ngjallnin natën me namaz. Allahu xhele xhelaluhu thot, kanu qalilan min al-lejli ma yahja'un. Ata shumë pak bonin gjumë, wa bil ashari hum yastaghfirun, dhe në pjesën e fund të natës ata bonin istighfar, kërkonin falje nga Allahu xhele xhelaluhu. Për këtë arsye, ne duhet t'i kemi shembull ata dhe ta shohim se sahabët, tabi'in dhe pasardhësit e tabi'inve, dietarët e mëdhej, si e kanë shfrytëzuar kohën, si e kanë shfrytëzuar natën. Vallë, a kanë bërë mëkat ata natën, apo e kanë qenë në ibadet, në adhurim? A e kanë qenë në dituri? Sikur që thuhet për Imam Shafiun rahimahullah, se e ndante natën në 3 pjesë. Natën e pjesën e parë bënte gjumë, pjesën e dytë shkruante, dhe pjesën e tretë bënte e adhuronte Allahun xhele xhelaluhu, bënte ibadet. Pra, nëse dëshirojmë rahati, lumturi, atëherë duhet ti shërojmë këto plagë. Nëse dëshirojmë rahati, kënaqësi, duhet të kujdesemi dhe ta përmirësojmë veten tonë. Po ashtu, ndoshta dikush thot, fëmiu im, djali im, bërtet shumë, zemërohet shpejt. Pra, ankohet prindi prej djalit të tij. Ndoshta ingrati nuk mundet asgjë me i thënë djalit të tij, se frigohet se djali mos po zemërohet
Djali mos po bon të lashe helbeten shtëpi. Djali mos po e rre babën e ti, në qoftë se zemrohet, e sidomos në kohrat e fundit për cilën rinia janë kapur mas drogës, mas alkoholit dhe mas bastorës, për fat të keq, që në ato momente kur zemërohen ata, kur hidhron ata, vallahi i rahin prindërit e vet. Vallahi i rahin prindërit e vet. Baba dhe nana nuk guxojnë me qel gojen nga friga, se djali mos po bën ndonjë telashe, mos po i kap dhe me i re ata. Ndoshta dikush ankohet prej fëmijëve të vet, se djali im nuk rin me mysafirin, nuk e nderon mysafirin. Si të vjen mysafiri, del prej shtëpis, e len mysafirin vet. Mirë vlla jam i dashur, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk na ka eduku neve kështu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk na ka eduku neve kështu. Pra, t'i kthehemi historisë, t'i kthehemi moralit të dërguarit ton sallallahu alaihi wasallam dhe ta shohim se ai njeri si ka nderu kojshit, si ka nderu të afërmit e vet, po ashtu ndoshta dikush ankohet nga fëmijët e vet dhe thot se djali im gënjen shumë, djali im rren shumë, djali im është mashtrues i madh. Mirë po vlla jemi dashur, a je ndal dhe me shiku veten tënde, për çfarë arsye djali yt po gënjen. Vall, kur ka lind prej barkut të nënës së tij, vallahi nuk ka ditë me gënjy. Nuk ka ditë me gënjy djali yt. Mirë po, gënjeshtrën ja ke mësu ti, edhe nana apo grua jote. Pse vlla jam i dashur, kur ka ardhur borxhliu me lyp borxhin e tij, i ke thënë, thuaj, babai nuk është në shtëpi. Ndoshta ti ke qenë brenda. Ti vetë ja ke mësu djalit ton gënjeshtrën. Për këtë arsye, mos u ankos sot vlla jam i dashur për fëmijën ton se gënjen. Ndoshta dikush thot, djali im nuk ka diçka të caktuar në jetën e tij, nuk ka qëllim të caktuar, jeton si kafsha, zgjohet në 12 saati, apo në 3, apo ndoshta edhe në 6 mramje. Pse vlla jemi dashur, se më herët që përmendëm, ka nejtë tër natën, dhe ai do me bë gjumë, se trupi dëshiron që të pushon. Mirë po, ai vend se me pushu natën, pushon ditën, dhe gjumi i ditës nuk mundet me ngi apo me knaq. Gjumin e natës nuk mundet me e bë ditën, vlla jemi dashur. Për këtë arsye, ai zgjohet vonë. Pse? E ka lodh trupin e vet. Vallahi, po ta kishte lodh trupin e vet në adhurim ndaj Allahu xhela xhelaluhu, kishte me qenë më mirë. Po ta kishte lodh trupin e vet duke bër ibadet, duke adhuru Allahun xhela xhelaluhu, kishte me qenë më mirë, edhe për atë, edhe për familjen e vet. Për këtë arsye, nuk kishim me pas mo të lashe me fëmijët tanë, nuk kishim me pas mo të lashe me vlat tanë, nuk kishim me pas mo të lashe me askan tjetër, vlla jemi dashur. Po ashtu, ndoshta dikush ankohen nga fëmiu i tij dhe thot se fëmiu im rin tër natën në telefon dhe faktura më vjen shumë shtrejt. Nuk mund me përballu atë faktur. Pse vlla jemi dashur, krejt problemi është te baba dhe nana. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur na këshilloi neve që të martohemi, ka thonë tunkahul mar'atu li 4. Martohet femra për 4 gjëra.
për fenë e saj, për bukurinë e saj, për pasurinë e saj dhe për nderin e saj apo zërin e saj, do me thonë se çfarë familje është. Për këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ka thënë dhe në ka këshillu që ta zgjedhim fenë të lumshin duart. Po t'ja kishte zgjedh djalit ton një nën besimtare që ja ka frikën Allahu xhele xhelaluhu, po t'ja kishte zgjedh një nën djalit ton që e respekton burrin e saj, nuk ishin me ndodh këto të lashe. Po t'ja kishte zgjedh një nën që ja ka frikën Allahu xhele xhelaluhu dhe i kryen obligimet të Allahu xhele shanuhu, nuk kishte me pas këto të lashe. Po ashtu vllai jemi dashur, për me qenë nana e mirë, nana besimtare, me siguri duhet që t'jetë edhe baba besimtar. Se Allahu xhele xhelaluhu ka thënë, at-tayyibuna lit-tayyibat, të mirit janë për të mirat. Ata të mirit e zgjedhin të mirën, pra duhet me qenë baba dhe nana i mirë për me dal edhe fryti e vladi i mirë. Për këtë arsye duhet ta korrigjojmë veten tonë dhe te lashet që i kemi ne bashkë me gruan, nuk duhet që ta dinë fëmiu yt çfarë probleme ke, nga se ai kur e ndëgjon babën e vet duke bërë të lashe me gruan bashkëshortën e vet, atëherë edhe djali i merr ato dhe mendon se jeta do të vazhdon kështu. Po ashtu vllai jemi dashur, prindërit kretë problemi se fëmijët nuk ndëgjojnë dhe problemet ndodhin në familje janë bashkëshortët, baba dhe nana, sikur që ka thënë Imam Ibn Qayyim al-Jauziyu rahimahullah, ose nuk ka ditë ai prind me udhëheq familjen e tij, ose po mungon edukata, po mungon moralin e atë familje. Pra, ose nuk ka ditë me udhëheq, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, çdo kush prej jush është çoban, çdo kush prej jush është bari dhe çdo kush prej jush do të jep përgjegjësi për kopën e vet. Baba ka thënë është përgjegjës në familje dhe ai do të jep përgjegjësi. Pra, mos mendo vllai jemi dashur se Allahu xhele xhelalu që të ka furnizu ty me evlad dhe ti bën çka dush. Jo vllai jemi dashur, ki me dhënë përgjegjësi para Allahu xhele xhelaluhu, se Allahu ta ka lënë gruan tënde dhe fëmijët tuaj emanet në duart tuaja, me pasë si po reagon ti me ta, si po sidhesh ti me evlat të tu, me fëmijët të tu, me gruan tënde si po sidhesh, apo e çon emanetin Allahu xhele xhelaluhu në vend. Po ashtu, problemi tjetër që është tek prindërit është se nuk kanë kërku ndihmë nga ana Allahu xhele xhelaluhu. Nuk kanë kërku ndihmë dhe asnjëherë nuk e kanë lutë Allahun xhele shanuhu që Allahu xhele xhelaluhu t'ia ruan familjen e tij, fëmijët dhe gruan e tij. Po ashtu mungon përparësia e edukimit. Ndoshta nuk ka ditë se në çfarë më i dhon përparësi, a t'i jep shkodhimit përparësi apo t'i jep namazit përparësi. Ndoshta i ka dhënë shkodhimit përparësi. Nuk jemi kundër shkodhimit, nuk jemi kundër mësimeve, mirë po, çështja obligimi Allahu xhele xhelaluhu është para gjitha sendeve. Po t'ja kishe mësu djalit ton namazin, duke qenë 7 vjeçar, nuk ishe pas më të lashe. Po t'ja kishe mësu vajzës tënde namazin
duke qenë ajo 7 vjeçare, nuk ishe pas më telashe, po t'ja kishe mësu djalit ton se gënjeshtra është haram dhe njeriu do t'je përgjegjësi para Allahu xhele xhelaluhu, nuk ishe pas më sot telashe. Mirë po, gjitha këto problemet dhe gjitha këto telashet ndodhin masi që ti vetja ke mësu gënjeshtrën, masi që djali yt t'ka pa ty duke gënyer, masi që djali yt e ka pa nonën e vet duke gënyer, duke mashtruar, duke tradhuar. Për këtë arsye edhe djali apo vajza e kanë marrë shembulltyrën më të mirë, që është baba dhe nana. Kanë marrë pasqyrën më të mirë, që është baba dhe nana, dhe kështu janë eduku. Janë eduku në mashtrim, janë eduku në rren, në gënjeshtër, janë eduku në fjalë të dyta. Sot njerëzit ekin prej fëmijëve të vet. Ndoshta djali nuk e ka ndëgju babën e tij, apo e ka ndëgju prej frigës, mirë po, edhe kjo është gabim. Gabim në edukim. Pse vlla jemi dashur? Se ai djalosh nuk e respekton babën e tij. Ai respekton vetëm prej frigës. Nëse nuk është baba e tij, ai bën çmos. Ai i kthehet haramit. Mirë po nëse është respekti ndaj babës, ndaj nanës, atëherë nuk ishte me pas më telashe. Mirë po, masi që është friga, si të heket baba apo dikush, atëherë ai nuk ka me pas më frikë, nuk ka me pas më respekt. Po ashtu, prej telasheve që ndodhin, është se prindërit janë të zanura me punë. Baba punon me bizniset të ndryshëm dhe nuk ka kohë për me eduku fëmijët e vet. Për këtë arsye ndodhin telashet, ndodhin problemet familjare. Ndoshta dhe nana punon, për këtë arsye telashet edhe më të mëdha, se nuk ka kush që me eduku fëmijët në shtëpi. Masi që baba është marrë me biznis dhe çdo sen i do këtë biznis para syve, edhe nana mashtrohet mas serialeve apo mas shoqeve të veta dhe ajo nuk ka mundësi me eduku më fëmijët. Pra, këto janë problemet kryesore të cilët njerëzit mundohen dhe i humbin, do me thënë, fëmijët e vet. Mundohen me fitu dynjan, e humbin ahiretin. Mundohen me fitu dynjan, e humbin familjen e vet. Sa raste kemi, do me thënë, njeriu që është mundu me fitu dynjan, e ka humb dynjan, po ashtu e ka humb edhe ahiretin. E ka humb dynjan, i ka humb fëmijët e vet, po ashtu edhe gruan e ka humb. Do me thënë, gjdo sen ka humb ai njeri në dynja. Po të kishte qenë i kapur për fejnë Allahu xhele xhelaluhu, po të kishte qenë i udhëzuar në rrugën Allahu xhele xhelaluhu, ai njeri kishte me fitu në dynja, po ashtu kishte me fitu edhe në ahiret. E kishte pas familjen e vet, po ashtu edhe kishte pas shpërblim të Allahu xhele xhelaluhu. A dim vlla jemi dashur se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Es-sa'i 'ala al-armilati kal-mujahidi fi sabilillah." Ai cili mundohet për me çuni kafshat buk familjes së vet, është sikurse luftari në rrugën e Allahu xhele xhelaluhu. Pra, ai prind i cili mundohet me eduku fëmijën e vet dhe mundohet me eduku bashkëshortën e vet, gruan e vet, ai njeri ka me pas shpërblim të Allahu xhele xhelaluhu. Mirë po, problemet kryesore që ndodhin, telashet kryesore që ndodhin në për familjet tona, janë prindrit, janë nana dhe baba. Nëse ja ke mësu gënjeshtrën vajzës, ajo ka me gëny. Nëse ja ke mësu besnikrin djalit ton, ai ka me qenë besnik dhe nuk ka me tradhu. Mirë po nëse nuk jam mëson ti çka është dënimi atij
që gënjen, që të rrathon, ai do të vazhdon ende me gënjy dhe me të rrathu. Për këtë arsye, duhet ta korrigjojmë veten tonë, së pari, pastaj të shikojmë fëmijët tanë, të shikojmë vajzat tona, të edukojmë në frymën islame. Shërimi i kësaj është kur t'i kthehemi dinit Allahu xhalla xhelaluhu. Në shërimi i kësaj është kur i kthehemi dinit Allahu xhalla xhelaluhu, kur ta praktikojmë sunetin e të dërguarit ton sallallahu alaihi wasallam, kur i shmangemi haramit, e punojmë atë që na ka këshilluar Allahu xhalla xhelaluhu, atëherë kjo do të shërohet. Kjo plag e cila për fat të keq shumë prej prindërve ankohen prej evlatëve të vet, shumë prej nënave ankohen prej vajzave të tyre, ajo shërohet vetëm si t'i kthehemi dinit të Allahu xhalla xhelaluhu. Nëse kuptojmë një ajet kuranor që në fillim të ligjëratës e kemi cituar, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nuk i kam krijuar xhinat dhe njerëzit vetëm se të më adhurojnë mua, atëherë problemet mbarojnë. Atëherë problemeve i them fund. Atëherë probleme nuk kemi me pas. Pse? Se baba frigohet mos po i bën zullum grus, dhe gruaja frigohet mos po i bën zullum burrit të tij. Baba frigohet mos po i bën padrejtësi fëmijët, vajzës dhe fëmijët frigohen mos po i bëjnë padrejtësi prindërve të tyre. Për këtë arsye, nëse i kthehemi dinit Allahu xhalla xhelaluhu, aty është shërimi dhe nuk ka shërim tjetër. Mos mendo vëlla jemi dashur dhe t'joj motra ime se në për shkolla ti edukojnë fëmijët. Vallahi, nëse nuk e edukon ti fëmin ton, askush nuk mundet me ta eduku fëmin ton. Nëse ti nuk ja mbjell frikën e Allahu xhalla xhelaluhu në zemër, atëherë askush nuk mundet me mbjell frikën e Allahu xhalla xhelaluhu dhe nuk mundet që të edukohet. Pra, nëse dëshirojmë me i dhënë fund problemeve familjare, atëherë prindrit duhen të rregullohen së pari, pastaj gradualisht edhe fëmijët rregullohen, e kështu që e gjojmë një jetë të lumtur, të rahatshëm deri në momentin e vdekjes. E lutim Allahun xhalla xhelaluhu që të na furnizojë me evlat të khairit. E lutim Allahun xhalla xhelaluhu që evlat ton, fëmijët ton, Allahu xhalla xhelaluhu t'i ruan nga sherri i gjithçkafit. E lutim Allahun xhalla xhelaluhu që Allahu xhalla xhelaluhu ne të na udhëzon fëmijët tan në rrugën e drejtë. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين.